Mirë mbrëma, ju faleminderit për pjesëmarrjen. Kuptohet që po prisnim edhe një tjetër, prandaj edhe vonë. Gjithsesi ju kërkojmë ndjes për konesën. Gjithë të mund ta vëdojmë. Do ju prezantojmë para shkurt ku jemi ne, çfarë roli kemi ne në edukimin internacional. Jemi shkollë britanike e krijuar në vitin 1998 me një koleg që quhet Bournemouth Business School International. Dhe njëkohësisht jemi partner tepër të ngushtë me këtë kolegin që quhet Kings College, është një shkollë nga më të mëdha në Britaninë të Madhe. Janet është në drejtori studimeve në Oxford. Kush është roli jonë? Efektivisht. Roli jonë, domethënë Education Business Link, Albania, është një rol domethënë që identifikon nevojat e studentëve, i përgatit ata kryesisht në nivelet anglisht, dhe disë tyre kemi dhe studentë që e di shumë mirë të punë, dhe pasaj ne ju ofrojmë studimin në gjithë botën. Që do të thotë, kushti kryesor është që ju duhet detyrimisht do të keni të mbroni IELTS-in ose TOEFL-in, dhe pasaj mund të aplikoni në pranë Kingsit. Pas një dhe problem, fali, nuk prezentova dhe Andi. Andi është, Andi është pjesë e ekipit shtëpisë tonë, është drejtori i departamentit të anglishtës, njëkohësisht është pjesë e stafit tonë. Tash, pra nuk është roli që ne ju çojmë në Britaninë të Madhe. Roli jonë është shumë i rëndësishëm mbasi studentët shkojnë te Kingsi ose një kolegj tjetër kudo në botë. Ne jemi syri i veshit i familjes tuaj. Që do thotë, ne durim në çdo kohë dhe japim informacion të hollësishëm dhe çfarë ndodh dhe çfarë nuk ndodh për studentin gjatë karrierës së tij. Pra, përfshirë, domethënë studenti jonë merr këshilla nga ne, jo vetëm kur marron kolegin, jo vetëm kur marron universitetin, por merr këshilla dhe për të vazhduar masterin. Pse? Sepse konekti jonë është shumë i madh dhe ne mund t'japim një afërsi dhe një informacion shumë të saktë studentëve për të aplikuar. Kush është tema tjetër? Njëkohësisht ne ndihmojmë studentët për të aplikuar në mënyrë të suksesshme. Por do të thotë nga kam. Bravo. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që ne ndihmojmë studentët tanë për të aplikuar në mënyrë të suksesshme, kuptohet që ka një procedurë burokratike për marrjen e vizës. Dhe kjo gjithmonë është stafi jonë shumë i specializuar që ju ndihmon juve. Tash që mos merremi në fjalën Nikut, ne mund të themi që studentët tanë në vite ka rreth 14 vjet që punojnë, domethënë që shkojnë studentë Britaninë të Madhe. Dhe shembull, domethënë të universiteteve, ka 4 thuja studentët tanë shqiptar që kanë studiuar në shkollën tonë, Business Link, dhe 4 kanë punuar 2 vjet në programet më të suksesshme në Britaninë të Madhe pranë Kingsit, dhe tash janë në top level në universitetet më të mira në Britani. Po e mbyll, domethënë ju ftoj që gjithë ata që nuk e njohin Business Linkun të vinë kur duan për kontaktuar me ne dhe t'ja lëm fjalën zotit Nik për të diskutuar dhe për të bërë informacion shkollës së tij. Please. Studying with Kings is your best chance of UK university success. Before I tell you why, I'm going to explain a few differences between your education system here in Albania and the system that we have in Britain. In Great Britain, high school lasts for 13 years, 1 year longer than in Albania. Only the first 11 years are compulsory, but most students stay until the end, leaving at age 18. Për ta bërë pak më të lehtë këtueshmërinë, respektojmë njohuritë që kanë studentët e pranishëm këtu në gjuhën angleze, po do ndërvim pak dhe përkthimet e shqipës për pjesën që nuk ndihet mirë nga anglishtja. Pra Niku sapo tha që në sistemin e edukimit anglez ka 11 vite të detyrueshme, megjithatë shumica e studentëve preferojnë që studimet i vazhdojnë deri në moshën 18 vjeçare.
The other big difference for you guys is in those last 2 years of high school, we specialise in only 3 or 4 subjects. I think in Albania you have 10, 11, 12 subjects. Dhe gjatë këtyre 2 viteve të fundit përgatitemi për nivelin më të lartë të studimeve parapregatitore për në universitet, A levels. All the rest. So you can either leave from your high school 1 year early at the end of year 11, or you can finish high school, but then you would have to do an extra year in the UK. Pra, ose mund të mbaroni 1 vit më përpara dhe përfundoni me A level, ose të vazhdoni për të paraprogatitur për në universitet. Second option, which is an option which is very popular with Albanian students, because it only lasts for 1 year. Finish high school, graduate with your high school diploma, and then transfer to the UK to take a 1 year foundation program. Ose ajo çka është më e praktikuar nga studentët shqiptar është të ndjekni vetëm 1 vit parapregatitor për të ndjekur më vonë atë që quhet foundation year, që i ndihmon për të hyrë në universitet. And then you would proceed directly on to British University at the end of that year. Dhe në fund atij viti menjëherë procedoni për të regjistruar në universitetet britanike. In contrast, universities in the UK, most bachelor's degrees only last for 3 years. Ndryshe nga sistemi jonë, shumica e universiteteve britanike e japin diplomën universitare vetëm për 3 vjet. So, altogether, if you study in the UK, your high school plus university education could actually end up being shorter than if you studied in Albania. But you learn perhaps even more. Pra, po t'i mbledhim të gjitha së bashku, i takon që juve të përfundoni shkollën e mesme dhe universitetin, ndoshta më herët se sa po t'i kishim ndjekur ato këtu në Shqipëri, dhe ndoshta do të keni përfituar edhe më shumë dije atje. In the UK, about 6% of our undergraduate students are from abroad, international students like yourselves. Pra, pothuajse 6% në Britaninë e Madhe janë studentë ndërkombëtar, si puna juaj. The most popular courses for international students, you can probably guess some of them, but business studies, accountancy, finance, economics, lots of things that involve making money, law, and computer studies. Dhe shumica e lëndëve më të preferuara janë ato që përfshin bërjen e parave, si për shembull ekonomiku, financat, biznesi dhe drejtësia. Back one more. No, backwards. There you go. Okay, so that's what I've just been describing. Some people are better visually at saying things, some people are better at listening, so catering for both. We start at age 5, leave at age 18, 13 years, 12 years in Albania. So you cannot go directly to university from Albanian high school because universities expect 13 years of high school education. Pra, universitetet pretendojnë që të kenë një përgatitje prej 13 vjetësh para se të pranojnë aty. Dhe nuk mund të futesh, një student ndërkombëtar nuk mund të futet në një universitet britanik pa bërë atë 1 vit para përgatitje, ai që quhet foundation year. Okay. Inspirational teaching is something we offer at Kings. Our courses have been developed and perfected over a period of more than 20 years. Ajo çfarë mund të gjejmë dhe ofrojmë në Kings është një mësimdhënie frymëzuese që e kemi përmirësuar dhe profesionalizuar gjatë viteve. Our academic staff have unrivaled experience in teaching international students, students from all over the world. Many of them are postgraduates in their subject area. Dhe stafi është specializuar për të dhënë mësime studentë ndërkombëtar nga e gjithë bota dhe disa prej tyre kanë edhe studime pas universitare në fushat përkatëse. And through their teaching, you students gain a deep understanding of your subject area. The idea in the UK, high school is longer, and by specialising in fewer subjects for the last 2 years of high school, you already have
quite an in-depth understanding of your subject before you get to university. So that's one of the reasons why a university degree is slightly shorter. You'll be studying with students from all over the world, from countries like Kazakhstan, Russia, Ukraine, the Middle East, South America, the Far East, China, Japan, Taiwan, Turkey. So by coming to King's, you will not only be... Okay, what's the typical class size you have here in Albania in high school? Okay, A-level and GCSE, we have a maximum of 6 students in the class. These are the main reasons why our students learn more and learn faster. Pra në fund të mësimeve normale dhe të rëndomta do të keni leksione që ju para përgatisin dhe sesionet e përsëritjes ju ndihmojnë që të jeni më të sigurt në ato që keni përfituar deri më tani. Keni plotësisht materialin për cilin jeni të qartë. Dhe ai gjithsej kohë intervistua nga një gazetar dhe pasi kishte thirrë firmën e tretë dhe pasi kishte bërë rrugën e tij me varrin e vet. You will choose from between 3 or 4 of the subjects which are most popular for international students and most requested by universities. Si pjesë e programeve të tyre prezantuese, studentët këshillohen për përzgjedhjen që bëjnë në lëndët e tyre. You will study, the British students who are studying at your university, it's very common. Nga dita e parë që do të vini në Kings dhe derisa të hyni në universitet, do të keni vazhdimtar një pjesë e rëndësishme e vajtjes suaj në Britani, është edhe përshtatja juaj në ambientin britanik. Të tjerët mund të jenë dikur në Londër, të tjerët të studiojnë në një universitet që është në anën tjetër të vendit të tyre. So your final score doesn't depend just on your exams at the end, but you do a kind of we have special families for international students such as yourselves. Dhe në qoftë se do të shkoni në Britani, aty do të vini një familje të dytë, sepse Kings përzihet familje shumë të mira për studentët ndërkombëtar. Ju ndihmojnë në përmirësimin e teknikave të mësuarit dhe përfitimit të njohurive. Dhe shumë i rëndësishëm është edhe këshilluesi i universitetit, i cili do t'ju jap këshilla mbi degët të cilat do të përzgjidhni për të ndjekur në universitet. Do të ndihmojë të përzgjidhni universitetin e duhur dhe për më tepër do të ndihmojë edhe me aplikimin e formularëve për procesin e pranimit në universitet. We will work with you to maximize your potential and together we will make a contract. Ne do të punojmë me ju për të marrë më të mirën e mundshëm, për të maksimizuar ato që do të përfitoni ju dhe do të bëjmë edhe një kontratë, një marrëveshje së bashku. We will commit to you by monitoring your progress and well-being, offering you support whenever you need it, providing a mature learning environment. Pra do t'ju ofrojmë të gjithë mbështetjen, do t'ju japim një ambient mësimdhënës të përgatitur me mjaft kujdes. Encouraging a culture of mutual respect and responsibility. Duke inkurajuar një kulturë me respekt dhe ndërveprim të ndërsjellë. Because it's an international environment. Sepse është ambient ndërkombëtar. No school uniforms. Great news. So you can go to school as you are dressed this evening. Edhe nuk ka uniformë. No childish rules. We treat you like adults. Edhe nuk ka rregulla prej fëmijësh, do t'ju trajtojmë si të rritur. And an open and honest relationship with your teachers and staff. Dhe një marrëdhënie e hapur dhe ndershme midis mësuesve dhe stafit. Por tani është pjesa tjetër e kontratës për ju. We will expect you to attend all of your classes. Presim që ju të ndiqni të gjitha orët mësimore. To complete all of your homework assignments. Dhe të bëni të gjitha detyrat dhe ushtrimet që ju ngarkohen. To do your best at all times. Dhe të jepni më të mirën tuaj gjatë gjithë kohës. And to show tolerance, respect and understanding to everybody at King's. Dhe të tregoni tolerancë, respekt për të gjithë në King's. Experienced advisors share their knowledge and give you personal guidance in the whole procedure, helping you to choose from the over 150 universities in the UK.
Këshilltarët e universiteteve ju japin informacionin e duhur për t'ju drejtuar dhe për t'ju ndihmuar që të merrni vendimin e duhur midis mbi 150 universiteteve që gjenden në Britani. Think of the process like a jigsaw. The first piece of the jigsaw, we make sure all of our students have all the knowledge they need to make an informed choice on their university subject and location. Mendojeni këtë si një lojë formuese. Pjesa e parë e lojës formuese është fakti që studentët kanë ato njohuri të tyre për t'i ndihmuar që të zgjedhin universitetin që përkon me dijet që ata kanë. We view it as our job to make sure you're fully prepared for the university choice. Ne bëjmë punën tonë në atë mënyrë që të sigurohemi që ju jeni të përgatitur tërësisht për zgjedhjen që do të bëni për universitetin. We often say you're going to be doing this for the next 3 to 4 years of your life. Make sure the choice is right for you. Zakonisht themi se kujdes, këtë gjë do ta bëni për 3-4 vitet e ardhshme të jetës suaj, kështu që sigurohuni që kjo është zgjedhja e durur për ju. Now, a slightly controversial statement, but I would say there's no such thing as the best university in the UK in isolation. There's only the best university for you. Dhe tani të them pak sa të kundërtën e kësaj. Gjëja më e mirë, universiteti më i mirë është ai që është më i miri për ju, jo ai që deklarohet si universiteti më i mirë. The best university for you depends on your subject choice, your interests, social needs, your ability, and the location in which you would like to live and study in the UK for 3 or 4 years. Pra, universiteti më i mirë për ju është ai që ju plotëson nevojat tuaja akademike, interesat tuaja, nevojat tuaja sociale gjithashtu, dhe ka pozicionin vendodhjen më të mirë për ju që ju përshtatet për 3-4 vitet e ardhshme. We'll match your ambitions with our expert knowledge of the British university sector to make sure you go to the right university for you. Me ambicjet tuaja ne sigurohemi që ju do të zgjidhni universitetin e duhur që përkon me interesat tuaja. The second piece of the jigsaw, which will further assist you in making your decision, twice per year, admissions tutors from many of the top universities in the UK attend higher education fairs at Kings. Dhe pjesa e dytë e lojës formuese është që 2 herë në vit prezantues nga universitete të ndryshme britanike vinë në Kings për të biseduar me studentët. They will spend the day at Kings talking to our students, answering their questions face to face. Ata e kalojnë ditën që ja kushtojnë Kingsit duke diskutuar ballë me studentët për çështjet e tyre. And last week we had a fair in London which was attended by about 10 of the top universities. Dhe javën e kaluar ne patëm një panajir në Londër i cili u ndoq nga 10 universitetet më të mira në Britani. The third piece of the jigsaw, you'll have the opportunity to visit universities in the UK yourselves. Dhe pjesa e tretë e gjithë kësaj loje është mundësia që ne ju ofrojmë të vizitoni vetë universitetet britanike. We organise many trips to universities throughout the UK where you can see the facilities with your own eyes, so you just haven't looked in the brochure. Again, remember you're going to be there for 3 or 4 years, so you can see with your own eyes, meet the staff, meet other students, and we often try to arrange when you go to a university where we have one of our students is still studying, that you get to meet the students that studied at King's and then gone on to study at university. Pra, në një tur që organizojmë në universitetet të ndryshme, ne ju ofrojmë mundësinë që juve të njiheni më nga afër me ambientet, me kushtet që ofron universiteti dhe për më tepër të mos mbeteni vetëm në ato informacionet e ofruara nga broshurat. Dhe nëse ndodh që në universitetin të cilin vizitoni ka ndonjë student që më parë ka qenë te Kingsi, ju e keni mundësi ta takoni atë student dhe të bisedoni personalisht me ta. The last piece of the puzzle, once you've decided which universities you want to go to, you can apply using the UCAS application form. Dhe më njëherë sapo keni vendosur në fazën finale për universitetin të cilin do të ndihni, ne do t'ju ndihmojmë me formularet e aplikimit. The good news
You can apply for up to 5 universities in one academic year by only completing one form. Dhe lajmi I mirë është se mund të aplikoni deri në 5 universitete britanike duke plotësuar thjesht një formular. The bad news, it's quite long. Lajmi I keq është se është pak sa I gjatë. But we will help you to complete the form, making sure you attach all the relevant documentation, and you have to write a quite lengthy personal statement all about yourself. We will help you to write that to make sure it reflects your abilities in the best possible light. Por në Kings do të gjeni ndihmën e dur për të plotësuar të gjithë formularin e aplikimit, për të gjetur dhe për të bashkuar dokumentat që kërkohen nga universitetet dhe së fundmi do të gjeni asistencë, ndihmë për të plotësuar atë që quhet personal statement, që është një deklaratë bërë nga ju vetë individualisht, dhe stafi I Kingsit do të ndihmojë për hartimin e saj. I see some people smiling and some people not smiling so much. Our academic results at Kings are well above the national average in the UK. Notat në përgjithësi, mesatarja e rezultateve në Kings I kalon nivelin mesatar të gjitha vlerësimeve në Britaninë e Madhe. But they're not just above, they're way above. Por nuk janë vetëm mbi mesatare, por janë shumë larg mbi mesatare. Over the last 2 years, almost 90% of our students achieved grades A star, A and B. Those are the top 3 grades at A level. Pra vitin e kaluar shumica e studentëve ka marrë notat më të larta të vlerësimit në sistemin britanik, që ka qenë A+, A dhe B+. Para përgatitor për universitet janë foundation year, janë pranuar nga 20 universitete më të mira në Britani. Kjo marrëdhënie midis universiteteve dhe ekspertëve të Kingsit nuk është ndërtuar mbi interesa, po mbi një besnikëri për ta arritur nivelin e studentëve. Ky universitet është në qendër të industrisë gazit dhe naftës për më shumë se 30 vite. The majority of engineering graduates from Aberdeen go on to careers in the oil and gas industry. Dhe shumica e studentëve që dalin nga ky universitet hyjnë në këtë industri. You might not think that sounds immediately appealing, but particularly the girls, I see them looking, I'm not sure about oil and gas industry, but very well paid jobs. Por ndoshta veçanërisht për vajzat mund mos duket shumë bind se kjo puna e të punuarit në industrinë e gazrave dhe të karburanteve, por është një punë me një pagesë shumë të mirë. I'm telling you about the University of Aberdeen because we have a special agreement with them. Po e përmendim këtë universitet sepse kemi një marrëdhënie të veçantë me ta. This agreement allows students from both A-level and foundation programs to proceed directly to the second year of a bachelor's degree, so skipping the first year. Ky universitet I lejon studentëve të Kingsit, studentëve të A-level dhe foundation year, të kalojnë direkt në vitin e dytë universitar, pra pa e bërë një vit universitet, kalojnë më njëherë në vitin e dytë. This is to a range of degrees in the engineering, chemical and geology disciplines. Pra kjo është veçanërisht për degën e disiplinave gjeologjike dhe kimike. What this means is that bright students can potentially complete a bachelor's degree in only 3 years, including the foundation year. Pra, kjo na kupton që studentët më të mirë mund të përfundojnë brenda 3 viteve studimet universitare duke përfshirë edhe atë vitin para përgatitor që e quajtur foundation year. So do you ever play Monopoly? Do you know that game Monopoly? You know when you get the card, go directly to go, and you win £200? It's a bit like that. You skip over the first year and go directly to the second year, so you only have 2 years of study at university. Pra keni vetëm 2 vite studime në universitet. Your parents will be happy too, because that means less money. Dhe prindërit do të jenë pak të lumtur sa dhe ju, sepse do të thotë se do paguajnë më pak para. Dhe një tjetër deklaratë për në lidhje me Universitetin e Aberdeen, University of Aberdeen I një studentët e foundation year dhe A level
Duke I stimuluar në mënyrë akademike dhe një përgatitje perfekte për të nisur studimet universitare në pranë këtij universiteti. Studentët e mëparshëm nga Kings kanë pasur një performancë shumë të mirë në këtë universitet dhe ai është I krenar që t'i ofrojë një rrugë, t'i hap rrugën për të hyrë pranë tij, për të ndjekur studentë nivelit të lartë akademik. But don't just take my word for it. I'd like to share some comments from some of our alumni students with you as well. Por do doja që të ndaja disa komente të disa studentëve tanë gjithashtu. Njëri prej tyre, Aset nga Kazakistan, ka deklaruar që isha I vendosur të hyja në universitetet, 10 universitetet më të mira britanike dhe kur mora rezultatet e mia e kuptova që ëndra ishte bërë më në fund e vërtet. Prindërit ishin kaq krenar për mua. Mora 75% with distinction, që do të thotë me merit, gjë e cila do të thotë që do të shkoj në St. Andrews për të studiuar ekonomik dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Duke studiuar në Kings, jam shumë më I tjekur tashmë dhe kam më shumë vetbesim. Kingsi me të vërtetë më ndihmoi për të arritur potencialet e mia të vërteta. Would you like to hear from an Albanian student? Dhe kemi një deklarat nga Praj Meçaj, që është një student shqiptar që ka studiuar tek Kingsi, I cili deklaron që isha kaq I lumtur sepse Queen Mary University në Londër, një nga 5 universitetet më të mira në degën e shkencave kompjuterike, I ka ofruar atë drejtën për studiuar aty, plus që është vetëm një universitet kampus në Londër, eksaktësisht atje ku unë dua. Pata përgatitjen më të mirë që mund të merrja nga jeta universitare e gjeta atë te Kings. Kings më ndihmoi për të bërë më vetbesues, më I komunikueshëm dhe gjithë eksperienca me të vërtetë që më ndihmoi për të qenë më mendje hapur, më praktik. Dhe një tjetër student nga Kazakistani, Aimsha, deklaron që mora një ofertë të pakushtëzuar nga Universiteti I Sussex dhe nuk mund ta besoja që do të studioja në një nga universitetet më të mira britanike. Mbaj mend që thash vetëm faleminderit Kings. Dhe një tjetër student nga Shqipëria ka deklaruar që Kingsi u sigurua që unë të hyja në universitetin që unë doja. Dhe ata bërën që kjo gjë të ndodhte. Në Britani është një jetë krejt ndryshe dhe I gjithë sistemi është krejt ndryshe. Shumë ndryshe nga shtëpia, nga Shqipëria. Njerëzit në Kings, drejtori I studimeve dhe të gjithë mësuesit më përgatiten për të qenë ai I cili jam tashmë, një inxhinier ndërtimi në Universitetin e Bath. We don't just have Albanian and Kazakh students, I promise. We do have students from other countries as well. Ndodhi që patëm shprehje dhe deklarata vetëm nga studentë nga Shqipëria dhe Kazakistani, por kemi studentë nga I gjithë bota gjithashtu. Do doni të takoni fisnikun? Hi, I'm Arta and I'm studying at Sussex on the first. Kjo është e Arta, një tjetër studente shumë e suksesshme te Kingsi. I'm Fisnik and I'm studying civil engineering at the University of Bath. I studied advanced level of foundation course degree. Kings did a really good job with me. They helped me fill out the application, wanted to make sure everything is okay. You as well, okay as well. They wanted to make sure I got to the uni that I want, and they made it happen. It's a complete different life and different system I'm studying in the UK rather than in Albania. Got to work with new things, new projects, use laboratories. Help me out with that. And seeing the system, as I told before, is completely different. Then I need to catch up with it. People at Kings,
especially the director of studies, all the professors as well. They prepared me to be who I am right now at the University of a civil engineer, and they helped me out with issues of how to deal with lectures and how to deal with studying. Is managing the time is the best thing to teach me. I would totally recommend Kings to any Albanian guy, not even Albanian, to anyone in the world. Kings is a lovely place to study, it's a lovely place to stay. People are very friendly. Go with it. You're going to enjoy your life. I have another video. Could you hear that properly? Would you like to meet another Albanian student? Okay. Let's try. For the boys this time. Hi, I'm Beata and I'm studying at Suffolk from the first year for Economics and International Relations. At King's I studied 2 years of A-level and I did there 3 subjects except CSS, which were economics, maths and politics. King's helped me a lot, especially preparing for my application for Oxford because I applied there. And although I didn't get there, the course in itself helped me achieve great transferable skills. Coming in the UK has helped me improve my English and take it to the next level. Secondly, it has made me much more open-minded, and it's a great environment to study. Well, 2 years at King's seemed a long time, but I achieved great knowledge, and not just knowledge, but it was a great environment to meet friends. Oxford, because I went there, is a great city, and I have great memories from it. If you're from Albania and you're planning to come to study in the UK, well, Oxford and King's might be a good place for you because the teachers are really good, you will meet great friends, and as I said before, Oxford is a great city to live. Dhe duke qenë drejt fundit, do donim të nënvizonim që marrëveshja ose marrëdhënia midis Kingsit dhe Educational Business Links vazhdon për më shumë se 12 vitesh. They are a trusted and long-lived partner in Albania. Ata janë partnerë tanë të besuar dhe më jetëgjatë në Shqipëri. Through this partnership, I'm proud to say that many Albanian students have achieved great success at UK University. Dhe par këtij partneriteti jam krenar të them se shumë studentë shqiptar kanë arritur sukses në universitetet britanike. And many more will do so in the future. Dhe shumë më tepër do të bëjnë në të ardhmen. Maybe some of you. Dhe ndoshta disa prej jush do të keni sukses. I'd just like to close by saying I wish you the best of luck with your future education. Dhe anzi ju uron ta të mbarë në studimet tuaja në të ardhmen në universitet. Now we have an opportunity to ask some questions. If 1 you year have or 2 years, if you stay with the family, if you stay in residence. The fees for a foundation year, about £12,000, more or less. It's a lot of money. Let's face it, it's true, but it's an investment for your future. Maybe for the highest achieving students, it may be possible. That's something to discuss with Patrick and Educational Business Links. We need to see more information, as much information as possible about the students. Generally, in my experience, Albanian students don't have a problem with having that level of English, specialising in if it's more business or law. So, well, obviously in 2 years you can gain a deeper knowledge of the subject, where you can ask more specific questions to yourself
then Sa që do të jeni një informacion, ku keni marrë në Dr. Talosi, do të jeni informacionet për vendodhjen e Educational Business Schools. just to get some idea of what it's like living in Britain. Se tonë, keni më pyetje apo tonë ta mbyllim? Ta mbyllim. Mirë, pra, ju falenderoj dhe miru takon.